Punoja kamarier, DJ PM vjen me një rëfim prekës, shita edhe telefonin. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania, tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike Shqip. Me hyrjen e Big Brother VIP, DJ PM u kthye shpejt në një nga personazhet e preferuar të publikut, teksa në sy binte thjeshtësia dhe modestia e tij, pa haruar edhe sensin e humorit. Në Big Brother VIP, DJ PM arriti të gjente edhe dashurinë, ndërsa po shijon romancën me blogeren Sara Berisha. Por arsyeja që DJ PM ishte kaq i përulur dhe mirënjohës mund të ketë lidhje me vështirësitë që ai ka kaluar në jetë. Në një intervistë fundit, DJ PM u shpreh se ka punuar dhe si kamarier, madje për të bler pajisjet që i duheshin për të qenë DJ i ka shitur edhe telefonin e tij, duke dëshmuar se ka nisur gjithçka nga zero. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.